Ju kujtohet Agroni, 65 vjeçari i mbushur me hallë dhe sprova, që prej moshës 12 vjeçare, ai kur nuk ishte fjetur në një banesë. Gjatë gjithjetës ende i rrugëve, shtrati i tij ishin cepat e ndërtesave. Ende sa ndej këndej, për t'i ikur të ftohtit. Në moshën 27 vjeçare, Agroni burgoset papritur për agitacion dhe propagandë. Rinin e kaloi në përburgjet e ftohta dhe të pamëshirshme të diktaturës. 10 vitet më të vështira të jetës së tij i kaloi në burgjet famkeqe të Spaçit dhe Qafbarit. Raskapitej, lodhej dhe punonte pa pushim në miniera. Burgu nuk e la të shikonte as prindrit për herë të fundit. Vuajtjet e tij nuk morën fund. Edhe gjatë demokracisë, Agroni Endej kërkonte edhe ai të ishte si gjithë të tjerët. Agroni u bashkua në familjen e madhe të shqiptarëve. Përshëndetje, përshëndetje. E punë të marrë. Veshim atë sa më bukur dhe sot ai tiet në një veshje të veçantë, të këndshme, të bukur, siç dini u ta bëni gjithmonë. Pas menjë vetëm. Ai u bë pjesë e emisionit Shqiptarët për Shqiptarët. Teksa rinte i mërzitur, mendohej dhe thoshte: "Njeri jam dhe unë, dua të zgjohem një herë në mëngjes në banesën time, të laj sytë dhe të ri rehat." Historia e tij tragjike preku zemrat e shqiptarëve. Ata bën me banesë të re Agronin. Jeta e ti ndryshoi. Për këtë ju falenderoj, këtë deshën dhe moralizua. Kjo është një gjë që më del nga shpirti. Faleminderit. Këto ishin fjalët e tij të fundit. Agronin ndërroi jetë dhe sot ai dorëzoi shpirtin krijuesit. Kam nevojë për një shtreh të ngrohtë. Asnjë më tepër. Të vdes atje, brënda të pakton, jo këtu jashtë. Qofshi parajsës Agronit.